الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. ليس عليكم هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ये आयात जो मैंने तिलावत की हैं pasuritë e tyre në rrugën e Allahut është si ai i farës që nxjerr 7 kallin dhe në çdo kalli ka nga 100 fara. Allahu ja shton edhe më shumë kujt të doje. Allahu është zgjerues i gjithdijshëm.
Në ajetin vijues thot: ata që shpenzojnë pasuritë e tyre në rrugën e Allahut dhe nuk kërkojnë mirënjohje për to, e as nuk lëndojnë dikë me anë të tyre, do ta kenë shpërblimin te Zoti i tyre, dhe ata nuk do të kenë as frikë dhe as nuk do të pikëllohen. Më pas thot: dhe ata që shpenzojnë pasuritë e tyre për të kërkuar pëlqimin e Allahut dhe për të dhënë qëndrueshmëri disave prej tyre, i shëmbëllejnë një kopshti që ndodhet në rafshnalt, të cilit kur i bie shi i madh, ai jep fryt të dy fisht, e nëse nuk i bie shi i madh, i mjafton një ves. Allahu sheh mirë çdo gjë që bëni. Mandej thot: shejtani ju frikson nga varfëria dhe ju urdhron shturjen, kurse Allahu ju premton falje dhe bekime prej tij, dhe Allahu është zgjerues i gjithdijshëm. Dhe më pas thot: nuk je ti përgjegjës për udhëzimin e tyre, por Allahu udhëzon këtë doje, dhe çdo gjë të mirë që shpenzoni është në dobinë tuaj. Ju nuk shpenzoni asgjë përveç se për të kërkuar pëlqimin e Allahut, dhe çdo gjë të mirë që shpenzoni do t'ju rikthehet e gjitha, dhe juve nuk do t'ju bëhet padrejtësi. Dhe mandej thot: ata që shpenzojnë pasuritë e tyre natën dhe ditën, fshehurazi dhe haptazi, e kanë shpërblimin te Zoti i tyre, dhe ata nuk do të kenë as frikë e as nuk do të pikëllohen. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam në lidhje me sakrificat financiare në një vend thot: unë ju këshilloj vazhdimisht që të shpenzoni në rrugën e Allahut, sepse kjo është porosia e tij. Islami po bëhet shënjestër e feve të tjera. Ata duan që ta asgjësojnë Islamin. Kur është kjo gjendje, situata, pra, ne a nuk na duhet që të hedhim hapin për paraparimin e Islamit? Allahu i madhrishëm për këtë qëllim e ka vendosur këtë xhamat. Prandaj është e obligueshme dhe në përputhje me porosinë e Allahut të madhrishëm që ne të përpiqemi për zhvillimin e Islamit. Edhe është premtimi i Zotit që ai që jep në rrugën e tij, ai do ta shumëfishojë atë. Edhe në botë do të gjejë shumë gjëra në këmbim të saj, dhe po ashtu edhe pas vdekjes do ta shikojë edhe shpërblimin e ahiretit, çfarë qetësie do të ketë atje. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalamit, Allahu i madhrishëm i dha një xhamat të sinqertëve, i cili jo vetëm që dëgjoi fjalën e tij, por ju përgjigj me një vendosmëri dhe gatishmëri të madhe, dhe dhanë sakrifica të mëdha, dhe në lidhje me to sakrifica Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam vetë ka shprehur, thot: një pjesa më e madhe e xhamatit ton përbëhet nga të varfrit, por pavarësisht nga kjo, falenderoj jashtëmase Allahun i madhrishëm që pavarësisht se këta janë të varfër, unë shoh që ata janë të mbushur me vërtetësi dhe dëmshuri, dhe duke parë nevojat e Islamit, përpiqen maksimalisht për të shpenzuar në rrugën e tij. Allahu i madhrishëm vendosi xhamatin e tij përmes Hazrat Mesiut premtuar alayhi salatu wassalam, dhe jo vetëm që gjatë jetës së tij tregoi këto pamje që antarët e xhamatit kanë përparuar jashtë zakonisht shumë në sakrifica dhe sinqeritet, por me premtimin e tij ai, pra Zoti i madhrishëm, edhe pas 130 vitesh
që kur e themeloi këtë xhamat na tregon të njëjtat pamje, sakrificash, sinqeriteti tek antarët e këtij xhamati, të cilët për hir të besimit sipas aftësive të tyre dhe nganjëherë duke ka përcyer edhe cakun e aftësive të tyre sakrifikohen dhe po dalin në ato pritshmëri që ka thënë Hazrat Mesih premtuari sallallahu alaihi wasallam dhe që Allahu i Madhrishëm u ka premtuar në Kur'anin famulart. Këto standarde me bekimin e Zotit të Madhrishëm janë vetëm për shkak të vetëm gjenden në xhamatin e themeluar nga Zoti i Madhrishëm përmes Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam. Sot do t'ju tregoj disa shembuj të këtyre sakrificave, këto që bëhen në vende të ndryshme të botës. Njerëzit po përmbushin besën e tyre që ata besimi do t'i japin përparësi mbi botën dhe po japin sakrificat financiare edhe në këtë kohë. Ngjarja e parë që do t'i tregoj sot është nga Kameruni. Misionari i Kamerunit tregon që kur ai shkoi në zonën lindore të vendit në xhamatin Marta edhe u bëri thirrje antarëve të xhamatit për Tehrik e Jadid, kryetari i fshatit Saham Osman Sahibi tha, pra i mblodhi njerëzit dhe u tha që ka ardhur përfaqësuesi i xhamatit për të kërkuar kontributet e Tehrik e Jadidit dhe u tha se deri para 2 vitesh unë dhe vetëm 2-3 njerëz tjerë ishim në xhami dhe falim namaz. Por që kur u vendos ky xhamati musliman Ahmedia në këtë fshat dhe ne planuam, xhamia jon vetëm filloi të mbushe edhe nganjëherë kemi kaq shumë njerëz sa që brenda mbushet plotë për plotë dhe njerëzit detyrohen të falin jashtë. I gjithë ky ndryshim i jashtëzakonshëm erdhi, thot ai, për shkak të xhamatit musliman Ahmedia. Dhe prandaj kemi për detyrë të përgjigjemi pozitivisht çdo thirrje të xhamatit. Ky revolucion që po vjen për shkak të xhamatit, që njerëzit po shtohen, përparohen edhe në adhurim, edhe në sakrificat financiare, edhe në vendet e varfra. Ky është ai revolucion. Edhe Ahmedianët e vjetër që janë të lindur Ahmedian duhet të kushtojnë vëmendje, ata që pavarësisht se janë mirë edhe në ana financiare, janë të dobët në sakrificat financiare, janë të dobët në adhurim. Po nga Kameruni, një tjetër misionar, Abu Bakr Sahibi, thotë që vizituam xhamatin në veriun e vendit edhe bëm thirrje për Tehrik e Jadid, shkuam shtëpi më shtëpi edhe u bëm thirrje antarëve të xhamatit të kontribuonin në Tehrik e Jadid. Një Ahmedian, Usman Sahibi, tregon që herën e kaluar kur ju bë thirrje për Tehrik e Jadid, vendosa që do të paguaja 10.000 franc sifa edhe do të jepja edhe misër. Vetëm pas pak ditësh djali im tha që do të jepte intervistë pune në dogan dhe i duhe një shumë e madhe në këto vende për të aplikuar për punë, detyrohesh të japësh shuma të mëdha drejtorëve. E njëjta gjë ndodhi edhe me djalin e këtij. Dhe ai vion që djalit tim i thash, unë jam i varfër dhe nuk kam shuma të mëdha për të dhënë ty, unë kam vetëm 10.000 franc sifa dhe këto kam bërë një jetë që të jap në Tehrik e Jadid. Prandaj shko ti vetë dhe bëj intervistën, jep intervistën edhe Zoti të ndihmon ty. Usman Sahibi thotë që unë shkova dhe pagova e dash kontributet në 10.000 franc sifa në Tehrik e Jadid. Edhe një muaj më pas djali im më tha që u pranua në intervistë edhe duhet fillonte edhe punë. Kështu që kjo është vetëm ndihma e Zotit që ai u ndryshoi zemrat edhe drejtorëve që nuk kanë lidhje me fen, por që pranuan një njeri
të tillë që ishte i aftë, por ama që nuk kishte mundësi financiare për të bërë shërbime të tjera. Pra, nga Gambia, Amir Sahibi shkruan që në rrethin Niami ne shkuam në një fshat dhe u bëm thirrje që kalifi i kohës ka thënë që antarët e rinj duhet të bëjnë pjesë e Tehrik e Jadidit, kështu që njerëzit e pranishëm filluan të jepnin kontributet. Një grua kishte vetëm 20 dilasi me vete, dilasi monedhë vendase, dhe gjatë kësaj mbledhje edhe ajo i dha ato si çanda Tehrik e Jadid. Edhe ato i kishte mbajtur për një kohë të vështirë. Edhe ajo thot që kur u kthye në shtëpi, një mysafir që i kishte ardhur i bëri dhurat 500 dilasi. Edhe të nesërmen ajo përsëri erdhi në xhami dhe dha 50 dilasi të tjera si kontribut në Tehrik e Jadid, duke thënë se këto janë bekimet që un kam dhënë, bekimet e Zotit që un kam dhënë dje 20 dilasi. Pra, shikoni se si Zoti u ashton besimin, që pavarësisht se ajo nuk kishte bërë sakrificë nga njeti që Zoti do t'i ashtonte pasurinë, por Allahu i Madhrishëm nuk mban borxh. Nga Benini, nga rajoni Boigo, misionari ju shkruan që në qytetin e tyre sekretari i financës është një antar i xhamatit që mezi jeton ekonomikisht, ai ka vetëm një mundësi të ardhurash, ka një motor me 3 rrota dhe punon si taksi me të. Dhe një ditë atë i avodhën. Edhe në Afrikë, nëse dikush të vjedh diçka, është shumë e vështirë ta gjesh atë. Është gati e pamundur. Shikoni tani se sa shumë ai mbështetet tek Allahu i Madhrishëm, dhe ai u thoshte njerëzve, se njerëzit shkuan dhe ngushëlluan, mirë po ai u thoshte që un jam njëri i varfër, se Zoti i Madhrishëm e di që un të vetëm mundësi të ardhurash për të mbajtur familjen që kam është pikërisht ky motor që mu vodh. Dhe un jam i bindur që dikush që ka më shumë nevojë se sa un e ka marrë dhe do ma kthej përsëri. Njerëzit thoshin me njëri tjetrin që trauma e ka goditur kaq keq sa që ka ndikuar në tru, dhe pra e tillë është situata. Sidoqoftë, sekretari i financës së xhamatit, duke zbatuar ligjet e vendit, denoncoi edhe në polici dhe erdhi në shtëpi pa punë. Kaluan 2 javë që komshiu i tij, që gjithashtu kishte një motor të tillë, ai duke bërë punën e tij e telefonoi dhe tha që sapo kam parë motorin tënd tek dikush, ai ja ndryshoi ngjyrën edhe po e përdorte për taksi. Ata me njëherë njoftuan policin. Policia i thiri të 2 pronarët. Pronari kur i tregoi letrat, ato dolën falso, pra të rreme, edhe i bëri thirrje që përenda 2 ditësh ai duhet ta kthente motorin pronarit të vërtet, pra sekretarit të financës të xhamatit, dhe ta rregullonte edhe ngjyrën siç e kishte më përpara. Ai e mori motorin dhe erdhi në shtëpinë e misionit dhe ja tregoi gjithë ngjarjen, dhe gjithashtu tha që kjo u bë për shkak se unë kisha paguar kontributet e Tehrik e Jadidit dhe jo të plot. Edhe kështu që tani kam gjysmën tjetër. Tani po shkoj për të bërë punë, edhe fitimin e javës së parë do ta paguaj, do të jap kontributet e Tehrik e Jadidit pjesën tjetër. Kështu që për një javë ai dha 12000 frank sifa Tehrik e Jadid. Pra, është një shembull i veçantë i mbështetjes tek Allahu dhe i sakrificës financiare. Nga India, inspektori i Tehrik e Jadidit, Shihab Sahibi, thotë që nga xhamati ynë në Chintakunta, në një fshat, është një vajzë, Sufia Begum Sahiba. Ajo i dërgoi mesazh vllait të vet që kur kam qenë e vogël, nëna më çonte
në për mbledhjet e xhamatit ku dietarët thoshin që kur kalifi i dytë i xhamatit vendosi Tahrik e Jadidin edhe u bëri thirrje ahmedianëve për sakrificë, shumë nga gratë dhan edhe floritë e tyre dhe sa herë që tregonin këto ngjarje edhe unë kisha dëshirë që sikur të kisha edhe unë flori dhe të bëja këtë sakrificë në rrugën e Zotit, por nga që isha e varfër, kjo ishte pamundur. Por tani që më ndroi jetë nëna, mora 25 gram flori nga trashëgimia e nënës dhe nuk e di se këto do të më mbeten apo jo, dhe prandaj dua këto që t'i jap në Tahrik e Jadid si sakrificë financiare. Inspektor sahibi u habit dhe tha që ju jeni një vajzë e re dhe do të martoheni, këto janë 25 gram, janë shumë për ju edhe mbajni për vete. Ajo nuk e pranoi dhe tha që jo, unë këto i kam lënë për Tahrik e Jadidin. Ju kam thënë edhe në Amerikë javën e kaluar që të varfrit, elhamdulillah, po përparojnë jashtëzakonisht shumë në sakrificat financiare, por ka disa tek të pasurit që pavarësisht se janë të pasur nuk arrin tek këto standarde, kështu që edhe ata duhet të shikojnë që a i kanë ato standarde të sakrificës që Allah i madhrishëm u kërkon. Sërish nga India, inspektor sahibi i Tahrik e Jadidit i provincës Karnatik thot që një ahmedian kishte për të dhënë 2500 rupi se kishte premtuar për Tahrik e Jadid, dhe i tham që pak ditë kanë mbetur për fund vitin, edhe mirë po ai tha që nga disa muaj për shkak të shirave nuk kam pasur të ardhura edhe nuk shoh asnjë rrugë tjetër të ardhurash. Edhe i thash që ti merr vendimin edhe lutju Zotit. Edhe pastaj unë vazhdova në një fshat tjetër. Kur jam kthyer dhe në shtëpi, ai vetë erdhi në shtëpinë e misionit dhe mi dha të gjitha që kishte premtuar. E pyeta si ndodhi kjo? Më tha vetëm se vendosa dhe u luta Zotit dhe nga bekimi i kësaj Zoti i madhrishëm mi plotësoi këto. Një njeri që kishte kohë që do më jepte lekët e mia dhe nuk po më jepte. Edhe unë e pyesja nga disa muaj, por sot papritmas ai vetë erdhi në shtëpinë time dhe mi dha të gjitha lekët që kisha dhënë borxh. Misionar sahibi nga Tanzania shkruan që Musa sahib, i cili në Darussalam pra në shtëpi në xhamat, është një ahmedian jashtëzakonisht i sinqert dhe që shërben në xhamat. Ai çdo vit përpiqet që çandat, pra kontributet e Tahrik e Jadidit dhe Vakf e Jadidit t'i jap para se të fillojë muaji Ramazanit. Mirë po, si vjet ai ka pasur shumë probleme financiare dhe nuk arriti ta përmbushte këtë dëshirë dhe ishte i shqetësuar. Sidoqoftë, lut Zotit, o Zot, më hap vetë në një rrugë. Në kohën e Bajramit, xhamati zakonisht u jep dhurat atyre që shërbejnë në xhamat. Edhe ai kur e mori parasysh se do merrte këtë dhurat dhe llogariti që ato do të jepte komplet të gjitha si kontributet të Tahrik e Jadidit edhe të Vakf e Jadidit, mirë po prap nuk dilnin, sepse ajo dhurat zakonisht është e njëjtë dhe bëri llogaritje dhe ajo nuk dilte nuk dilin aq sa të përmbushte premtimin e Tahrik e Jadidit dhe Vakf e Jadidit. Pastaj ai u lut Zotit, o Zot, vetë më hap në një rrugë që unë ta përmbush premtimin e Tahrik e Jadidit dhe të Vakf e Jadidit. Kështu që si vjet xhamati nuk dinte se cila ka qenë dëshira e tij, por si vjet xhamati u ka dhënë më shumë si dhurat Bajrami dhe ai arriti ta përmbushte premtimin. Nga Moska, misionar sahibi Ridvi sahibi shkruan që një ahmedian i ri, Dadëm sahibi, i cili vjen nga një fshat i thellë i Rusisë, i quajtur Boriatja. Ai pranoi xhamatin në 2017 dhe
këtë vit në muajin mars erdhi në Mosko që të jetonte këtu për një javë, 2 javë dhe ne të kishim mundësi të jepnim pra mësime fetare. Gjatë qëndrimit në Moskë, një ditë pas namazit të yatsis, gjatë bisedës tregova për sistemin financiar të xhamatit dhe për porosinë e Zotit dhe u bëra thirrje anëtarëve të xhamatit që të kontribuonin. Personi në fjalë, për shkak të vështirësisë financiare që ka, unë mendoja që ai edhe sikur të jepte 50 rubel rus do ishte një sakrificë e madhe. Të nesërmën pas namazit të sabahut ai dha kontribute në Tahrik e Jadid dhe në Vakf e Jadid plot 2000 rubel, duke thënë se këto janë kontributet nga ana ime, dhe pas kësaj vazhdimisht shprehte pa kënaqësinë e tij që pse ka mbetur kaq muaj pa dhënë ndonjë gjë. Misionar Sahibi thotë që duke parë situatën e tij financiare, kjo është një sakrificë shumë e madhe. Pra, këto janë standarde të sakrificës. Dhe pikrisht për këto Hazrat Mesihu Premtulli Sallallahu Alaihi Wasallam ka thënë që befasohesh kur shikon sinqeritetin dhe sakrificat e tyre. Po nga Moska, misionar Sahibi shkruan që në xhamatin e Moskës kemi një antar i cili prej shumë kohe punonte në zyra të ndryshme dhe tani u punësuan një zyrë dhe aty kur jepte intervistë, ata thanë që këtu nuk shtohet rroga asnjë mënyrë. Nëse pranon këtë rrogë, dëshiron të rish me këtë rrogë gjithë kohës, atëherë mund të punosh këtu. Përndryshe mund të shikosh në një punë tjetër. Ai e pranoi, nga që nuk kishte ndonjë rrugë tjetër. Pas pak ditësh erdhi koha për të dhënë kontributin e Tahrik e Jadid dhe xhamati bori thirrje dhe ai thotë që unë me shumë përkushtim jepja kontribute në këto 2 arka. Pas pak ditësh, pa ndonjë arsye, nga firma ata më rritën rrogën, më përpara merja 5000 rubel edhe më shtuan 5000 rubel të tjerë. Pas pak kohe më shtuan edhe 2000 rubel të tjerë. Pas asaj e kuptova që kjo ishte vetëm për shkak të sakrificës financiare në rrugën e Zotit. Përndryshe, nga mundësitë materiale nuk kishte asnjë shans që të ndoste kjo gjë. Kur i tregoi në një Ahmediani se ndodh kështu, ai habite dhe nuk arrin të më kuptojë. Por ata që e pranojnë imamin e kohës, Imam Mehdiun, e kuptojnë shumë mirë që Allahu i Madhërisëm ka premtuar që sakrificat që jepen në rrugën e tij bekohen. Nga Benini, nga rajoni Alada, misionar Sahibi shkruan që në xhamat Fanji, ku alhamdulillah kemi edhe një xhami të bukur, presidenti i atij xhamati është një farktar ose kovaç, si thon. Dhe kur kemi bërë thirrje për të marrë pjesë në Tahrik e Jadid, ai shtoi premtimin e tij. Mirë po tha që këto ditë nuk kam punë dhe jam në ngushtë. Pastaj Sadr Sahibi me telefonoi, tha që unë dua të jap 10.000 frank sifa si kontribut. Sepse pas të bëra premtimin, Zoti i Madhërisëm më solli një punë e cila më solli shumë të ardhura edhe prandaj dhash 10.000. Dhe pasi bëra këtë pagesën pra kontributin 10.000 frank sifa, 15 ditë më vonë më mori prap në telefon edhe më tha, tani kaq shumë më ka bekuar Zoti sa që unë nuk e di si a mund ta përfundoj dot këto porosi që kam marr. Kaq shumë punë më ka ardhur. Dhe gjithë kjo thoshte vetëm për shkak të sakrificës financiare në rrugën e Zotit. Kështu që këtu Zoti i Madhërisëm i ka dhënë nga premtimi i tij në mënyrë të shumë fishuar dhe menjëherë. Misionar Sahibi nga Mali, nga rajoni Sogo, shkruan që një grua e verbër dërgoi kontributet e saj dhe gjithashtu një mesazh që çdo muaj ajo do t'i dërgonte
kontributet në shtëpinë e xhamatit, në shtëpinë e misionit. Pra, dhe e pyetëm arsyeën, ajo tha, pra shikoni se si Allahu i Madhërisëm i udhëzon njerëzit që ata të bëjnë sakrifica financiare, që më vonë Allahu i Madhërisëm t'i shpërblej ata. Thotë që para 2 ditësh pash në ëndër Hazrat Mesiun e premtuar alayhi salatu wasalam, ndërkohë unë isha në gjumë në ëndër, edhe ai më zgjoi dhe më tha që të jepja kontributet financiare. Kështu që më pas zgjova dhe dhash 5.000 sifa si kontribute. Nga Burkina Faso, Mubarak Munir sahibi, misionari i xhamatit, shkruan që një ahmedian shumë i sinqert, Alhaj Ibrahim sahibi, që vjen nga Pego, ka 2 fëmijë, të dy shumë të sëmur ishin. Kanë bërë shumë mjekime, mirë po nuk patën asnjë përmirësim. Një ditë misionari i xhamatit nxiti për të bërë sakrificat financiare dhe të lute. Ai ashtu e veproi dhe ju lut Zoti, që Zot më shëro fëmijët. Vetëm pas pak ditësh fëmijët e tij filluan të përmirësoheshin. Një fëmijë është përmirësuar tërësisht edhe tjetri është në drejt përmirësimit. Edhe është i bindur që Zoti i Madhërisëm i ka pranuar sakrificën financiare edhe e ka bekuar. Nga Burkina Faso, sekretari i vasiatit i qytetit Bobo thotë që testamentin pra jepja çdo muaj kontributet e testamentit, por Tehrik e Jadid Vakf e Jadid tregohesha pak për tac. Një ditë kur dëgjova hutben e huzurit, vendosa që para se të mbaroj viti do të paguaj edhe çendat e këtyre. Pas kësaj pash në ëndër një njeri me veshje të bardhë edhe që më jep një çelës. Unë nuk e kuptova në atë kohë kuptimin e kësaj ëndre, por pas pak ditësh më erdhi një mesazh nga vllai që thoshte që përgatitu për haxh, unë do të marr përsipër gjitha shpenzimet, kështu që për shkak të sakrificës financiare Zoti i Madhërisëm e bekoi që ta bënte haxhin. Sekretari i Tehrik e Jadid nga Gjermani thotë që nga Burkin një ahmedian shtoi 900 euro si premtim në Tehrik e Jadid. Ai thotë që të nesërmën kur kam shkuar në punë, pronari i firmës më shtoi 100 euro në pagën mujore. Dhe kur kam llogaritur nga shkurti deri në tetor, ato shkonin 900 euro. Dhe ai thotë që unë e dija që Allahu i Madhërisëm shton atyre që sakrifikojnë në rrugën e tij, por nuk e dija se kjo do të ndoste pikërisht me mua brenda 24 orëve. Po nga Gjermania, sekretari i Tehrik e Jadidit shkruan që një antar i xhamatit ishte i shqetësuar për shkak të azilit se nuk po i pranoheshin dokumentet. Ne i tham që të bënte sakrificat financiare në Tehrik e Jadid. Pas pak ditësh ai më takoi dhe më tha mua, ju më keni inkurajuar për këtë edhe unë bëra premtimin e 100 euro. Atëherë unë kam pasur vetëm 20 euro. Dhe ato 20 euro që kisha në xhep, ja dhash për Tehrik e Jadidit dhe u ktheva në shtëpi. Edhe aty ku punoja, më morën në telefon, më thanë që keni për të marrë disa euro që nuk ju kishim dhënë. Unë mendoja se do ishin 300 ose 400 euro. Mirë po kur i mora ato euro, thjesht nuk i numrova dhe i futa në xhep. U ktheva në shtëpi edhe pas të shkova në xhamat, gjën e parë që bëra, 80 euro të mbetura të Tehrik e Jadidit e pagova dhe më pas hoqa edhe disa për shpenzimet e mia. Më pas kur llogarita, më dolën që atje kisha marrë 1000 euro. Kështu që unë kisha premtuar për 100 euro në Tehrik e Jadid dhe Allahu i Madhërisëm më ka kthyer 10 fishin e tyre. Thotë që edhe unë dëgjoja më përpara ngjarje të tilla dhe mendoja se me të vërtetë Allahu i Madhërisëm sillet kështu me ata që sakrifikojnë në rrugën e tij, por nuk e dija se kjo do të ndoste edhe me mua. Nga bregu i Fildishtës, misionari i xhamatit thotë që një herë ne në një fshat shkuam dhe u bëm thirrje antarëve të xhamatit, ishte xhamati i ri që të paguanin, që të jepnin kontribute në Tehrik e Jadid. Pra, jo më larg se një viti, ky fshat e pranoi xhamatin.
dhe aty tham që është porosia e kalifit të kohës që gjithë antarët e xhamatit të marrin pjesë në këtë tahrik e jadid. Të nesërmën pas namazit të sabahut, antarët e xhamatit sipas aftësive të tyre, mundësive të tyre, dhanë kontribute. Edhe imami i xhamis mori pjesë në këtë sakrificë dhe dha kontribute edhe nga antarët e familjes. Më vonë djali i tij 6 vjeç erdhi dhe më solli 100 frank sifa dhe tha se këto janë çandat, pra kontributet nga ana ime. Ne u habitëm nga emocioni i atij djali. Allahu u pranoft sakrificat këtyre ahmedianëve të rinj që tani e kanë pranuar xhamatin, por po përparojnë jashtëzakonisht shumë. Hazrat Mesih premtoi sallallahu alaihi wasallam në një herë tregoi një ngjarje që një imam, një hoxh i xhamis bëri një vaz të fuqishëm përpara xhamatit që të bënin sakrifica financiare. Aty ishte edhe gruaja e tij. Ajo u emocionua, u kthye në shtëpi, mori bijutëritë e veta edhe i solli imamit. Hoxha i tha ai vaz ishte për njerëzit, jo për ty. Por këtu në xhamatin e Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam, vet imami i xhamis merr pjesë fuqimisht, jo vetëm por bashkë me familjarët e tij. Nga Indonezia kemi një shembull tjetër. Një zonjë, Sufia Saheba, thotë që unë e kam pranuar xhamatin në vitin 2014 dhe sepse përpara asaj kam qenë krishter. Pas bejtit familjarët e mi filluan të më shanin, më bojkotuan dhe më thoshin se nuk jam më pjesë e familjes së tyre. Por në xhamat kam gjetur dashuri të madhe. Më pas u martova edhe me një ahmedian. Pas pak kohe burri im u aksidentua, ju thyen kockat në këmbë dhe në dorë dhe unë atko kam qenë shtatzëne prej 4 muajsh dhe kur erdhën të tahrik e jadidit, bashorti im më tha që shkruaj premtimin nga ana ime 500.000 rupi indoneziane. Dhe unë u habita se burri im nuk ka qenë as në punë për shkak të patericave. Si mund të paguante gjithë këtë premtim? Sido që t'jetë, unë e zbatova urdhrin. Shumë shpejt kaloi koha, viti po mbaronte dhe ende ai ishte pa punë. Dhe isha i shqetësuar se kush do t'i japte punë në këtë gjendje. Unë ju luta Zotit, o Zot, ndihmoje. Dhe ajo thotë që në fund burri im u punësua në një firmë shumë të mirë ku me njëherë së pari ne përmbushëm premtimin e tahrik e jadidit. Po nga Indonezia, një zonjë tjetër, Vardi Saheba, shkruan që në Ramazanin e kaluar familja jon ka qenë në shumë probleme. Vjerin e kishim shtruar në spital dhe ishte kaq e rëndë situata sa që mjekët e mbajtën në reanimacion. Në atë kohë ne dëgjuam një hutbe të kalifit të kohës ku ai fliste për tahrik e jadid. Gjithë antarët e familjes u mblodhën dhe thanë që ne brenda këtij muajit Ramazanit do të japim kontributet e tahrik e jadidit. Të gjithë dhanë 100% sipas premtimit të tyre dhe edhe mua më shkruan, pra ajo thotë që i ka shkruar edhe kalifit të kohës për lutje. Dhe për shkak të lutjes, për shkak të bekimit të Zotit dhe për shkak të këtyre sakrificave të vogla, thot ajo, shumë shpejt vjeri im u shërua dhe mjekët thanë se ai mund të kthehet në shtëpi. Kur jemi kthyer në shtëpi, fqinjet u habitën se si ka mundësi që nga një sëmundje kaq e rëndë ku ai nuk kishte më mundësi të kthehe, u shërua dhe sot është në shtëpi. Nga Anglia, në xhamati Birmingham Central, presidenti i këtij xhamati shkruan që ne e përmbushëm premtimin e tahrik e jadidit, mirë po ende kishte 1500 pound mangët. Pak orë kishin mbetur që ta mbyllim vitin
unë u bëra thirrje antarëve të xhamatit dhe njëri prej tyre i cili kishte paguar 2400 pound, ai pagoi 1500 të tjera. Ai nuk ishte në vend dhe ishte jashtë dhe e pagoi përmes internetit. Dhe të nesërmën pikërisht atë e morën në telefon nga departamenti i taksës dhe thanë që ju do të merrni 6000 pound sepse janë detyrimet që ne duhet ju pagojmë juve. Dhe kështu që Allahu i Madhrishëm i dha 4 fishin e asaj që ai ka paguar. Si janë sakrificat e të varfërve, ja le ta shikojmë. Se si Allahu i Madhrishëm sillet me ta. Nga Burundi është një shtet i Afrikës, thotë që vitin e kaluar ne shkuam në një xhamat i cili ku sapo kishin pranuar antarët xhamatin dhe u treguam rëndësinë e kontributeve financiare. Masudi Sahib, që është një antar i aty, ai thotë që tani unë nuk kam në një gjë, por në shtëpi kemi një pemë frutore dhe unë do të shes frutin këto ditë edhe do të paguaj kontributet. Shikoni këto modele ju mund t'i gjeni vetëm në historinë e Islamit edhe sot në xhamatin tonë gjenden. Dhe kështu që shkoi shiti frutat edhe 1000 brondi frank solli dhe dha kontributet si financiare. Dhe kaloi një vit edhe këtë vit ai thotë që ajo pemë ka dhënë frut të shumë fisht edhe ka shitur gjitha të frut me 25.000 brondi frank. Nga Kongo Brazzaville, misionar Sahibi thotë që ishte një Ahmedian, Muavil Sahibi, që fëmijën e ka pasur shumë të sëmur. Kur mësoi për Tahrik e Jadidin, dha kontributet në Tahrik e Jadid dhe ju lut Zotit, o Zot, fal këtyre kontributeve që kam dhënë, shroje fëmijën tim. Dhe ai thotë që unë vetë jam habitur se si me njëherë pas disa ditësh fëmia im u shrua. Zoti i Madhrishëm, thotë ai, më ka pranuar lutjen dhe sakrificën. Nga Kanadaja, një Ahmediane thotë që bashorti i saj kishte bërë premtimin për $1,000 në Tahrik e Jadid. Por prej shumë kohe ai vinte i pa punë dhe po mbaronte viti i Tahrik e Jadidit, një javë kishte mbetur dhe sekretari i Tahrik e Jadidit erdhi në shtëpinë e saj dhe i tha për të përmbushur premtimin. Ai tha, pra bashorti i tha gruas që nuk kam në një gjë, por mirë po nuk mund të kthejmë dot as duar bosh, se shturp. Dhe ajo pra gruaja thotë që unë kam pasur disa kursime dhe me ato kemi paguar $1,000. $1,000, falni. Brenda një jave burri im gjeti punë ku tani merr rrogën $7,000 në muaj. Nga bregu i Fildishtës, misionar Sahibi, San Pedro është një vend, nga ky vend misionar Sahibi thotë që aty është një fëmijë 14 vjeç. Babai i tij thotë që një ditën e diel, unë i thash djalit që të bënte një punë në shtëpi. Mirë po ai më tha që unë jam sekretari i financës në fëmijët e xhamatit edhe sot për të mbledhur çantat e Tahrik e Jadidit më duhet të dal edhe me fëmijët e tjerë dhe plus unë vetë nuk kam dhënë pjesën time të Tahrik e Jadidit dhe nuk kam asnjë lek, kështu që më duhet të punoj në një që të gjej lekët edhe të paguaj për Tahrik e Jadid. Babai i tha se unë të jap ty nga ana ime. Ai tha që jo, misionar Sahibi tha që duhet të kursenim nga ato lekët që ne marrim. Mirë po unë nuk i kam kursuar, kështu që më takon mua që të punoj. Kështu që ai shkoi dhe punoi dhe ditoren që mori nga ara, domethënë edhe kontributet për Tahrik e Jadid. Kjo është mendimi i fëmijëve të xhamatit. Allahu i Madhrishëm u ashtoft dhe ndihmoft këta fëmijë. Nga Gjermania, sekretari i Tahrik e Jadidit shkruan që në xhamatin Kiel, pra në qytetin Kiel, është një zonjë e cila thotë që kur kam qenë vogël në Pakistan, nëna ime
jepte shumë kontribute financiare. Dhe sakrificat financiare ajo ishte shumë e përparuar. Në Ramazan ne shikonim që fëmijët e tjerë gëzonin rroba të reja dhe nëna jon mendonte të jepte kontributet financiare para se të mbaroj Ramazani. Shpesh merrte edhe borxhe për të dhënë kontributet. Kur kalifi i asaj kohe bëri thirrje për xhamin e Spanjës, ajo shiti vathët që ishin të vetmit stolit dhe dha kontributet. Dhe prindërit e burrit, pra prindërit e babait tim, ju zemëruan. Dhe ajo thot, pra kjo grua thot që unë këtë mendim e kisha ushqyer në kokë që nëna jon bënte më shumë se sa duhe dhe unë nuk duhet të jem kështu. Tani që jam në Gjermani dhe vetëm vitin e kaluar kur erdhën për të Tahrik e Jadid, unë në mendjen time u tregova e zgjuar dhe dhash premtimin vetëm të 30 ose 35 euro. Nuk kaloi shumë kohë që mua më dolën 2 gjendra në qafë dhe shkova u vizitova, mjekët thanë se duhet të operohesha se ishin shumë të rrezikshme. Dhe a ishte ajo kohë kur mua nuk më pëlqente as toli dhe as në një veshje e bukur. Në atë kohë kam dëgjuar fjalimin e hutben e kalifit të kohës ku ai tregonte sakrificat financiare të grave ahmediane dhe siç më erdhi në mendje, shkova i mora gjitha stolit që kisha dhe i solla për Tahrik e Jadid. Më vonë kur shkova tek mjeku më tha se këto gjendra nuk janë të dëmshme dhe Zoti i Madhrishëm vetë ma largoi këtë frikë dhe kaq shumë më ka bekuar. Dhe kam kuptuar që ai ishte faji im që unë jam treguar arrogante dhe paragjykova sakrificat financiare. Dhe më pas bashorti im, nga që punonte në një hotel ku nuk duhet të punonte, xhamati kishte dënuar që nuk i pranonte sakrificat financiare atij. Dhe ju lutesha Zotit, o Zot, ti gjej në një punë tjetër bashortit tim, atëherë unë do të paguaj 500 euro të tjera në Tahrik e Jadid. Nuk kaloi kohë shumë sa që burri im gjeti edhe një punë tjetër të ndershme dhe tani pra edhe bashorti edhe ajo kanë dhënë kontribute në Tahrik e Jadid. Nga Lahori, sekretari i Tahrik e Jadidit shkruan që nga Vabda Town është një grua që ka pasur shumë probleme shëndetësore dhe ajo ka dhënë 50.000 rupi në Tahrik e Jadid dhe u shërua më pas. Zoti i Madhrishëm ja pranoi sakrificën sa që ja ndryshoi gjendjen. Amir sahibi i Gambis thotë që në fshatin Gjeraskçeske një ahmedian jepte vazhdimisht kontributet financiare në Tahrik e Jadid. Ditët e fundit në zonën e tyre ra një sëmundje të kafshët, saqë kafshët ngordheshin. Por asnjë kafsh e këtij ahmediani nuk ngordh. Antarët e xhamatit dhe njerëzit e tjerë pyetën se cila është arsyeja. Ai tha që unë çdo vit nga krerët e mi një kafsh e shes dhe paguaj kontributet financiare dhe Zoti mi ka shpëtuar ato. Kështu që edhe 7 ahmedian të tjerë të atij fshati filluan të vepronin në të njëjtën mënyrë, jepnin kontributet financiare. Vinte mjek veterinar që u thoshte që gjitha kafshët do të ngordhin, sëmundja është kaq e rëndë. Mirë po, kur erdhi në fshatin ton u habit edhe pyeti cila është arsyeja që çfarë vaksine keni marrë. Një plak që u përkiste njërit prej atyre ahmedianëve, erdhi me një faturë të xhamatit dhe tha se ja, kjo është vaksina jon, edhe fal kësaj Zoti i Madhrishëm na ka mbrojtur kafshët. Ai u habit edhe tha se çfarë xhamati është ky? I dham tha literaturën e xhamatit. Ai tha se unë do të lexoj, do të studioj xhamatin dhe do të mendoj për këtë. Kështu që shikoni se si Allahu i Madhrishëm i shton njerëzit në besim, edhe u shpërblen sakrificave, edhe aq shumë i bekon sa që të tjerët habiten dhe vendosin ta studiojnë xhamatin. Allahu i Madhrishëm u shtoft imanin, bindjen dhe gjithnjë t'i doje këta njerëz
që kanë bërë sakrifica. Pas këtyre ngjarjeve të bekimeve të Zotit, siç është edhe tradita në javën e parë të nëntorit, shpall vitin e ri të Tahrik e Jadidit dhe pas kësaj shpallje tregoi edhe disa të dhëna të vitit të kaluar të kësaj arke. Ky është viti 85, pra që fillon ose që ka filluar që nga 1 nëntori. Sipas raporteve nga viti 84 me bekimin e Zotit, xhamati ka përparuar shumë. Sipas këtyre raporteve, me bekimin e Zotit, xhamati ka kontribuar 12.79 milion pound britanik. Me bekimin e Zotit, kjo është një rritje prej 212.000 pound nga viti i kaluar. Pavarësisht nga krizat financiare në vendet e botës, me bekimin e Zotit, antarët e xhamatit po vijojnë të sakrifikojnë financiarisht. Për nga kontributet në përgjithësi, Pakistani si gjithnjë është në vendin e parë, pas tij vijnë Gjermania, Anglia, SBA-ja, Kanadaja, India, në numrin e 6 Australia, në vendin e 7 është një shtet arab, pastaj Indonezia, pastaj Ghana dhe pastaj në vendin e 10 përsëri një shtet arab. Sipas kontributit individual, Zvicra është e para, pastaj Amerika, pastaj Anglia, Australia, pastaj Singapuri dhe pastaj Suedia, Belgjika, Kanadaja dhe Anglia. Në vendet afrikane, xhamatet kryesore janë Ghana, Nigeria, Gambia dhe Tanzania. Një vëmendje e veçantë është dhënë edhe në numrin e pjesëmarrësve. Me bekimin e Zotit, këtë vit kanë kontribuar 1.717.000 dhe kemi një rritje 117.000 veta. Edhe shumica e rritjes ka ndodhur në vendet afrikane, në Niger, në Gambia, Benin, Burkina Faso, Ghana, Nigeria, Kamerun, Kongo Kinshasa, Liberia, Mauritius dhe Bregu i Fildishtës. Dhe në xhamatet e mëdha, kjo rritje vjen në Indonezi, Gjermani, pastaj India, Pakistani, Kanadaja, Amerika, Norvegjia dhe Malezia. Alhamdulillah, edhe kontributet e zyrës së parë që ishin 5.927 janë aktive në tre zonat e mëdha të Pakistanit janë Lahore, pastaj Rabwa dhe pastaj Karachi. Rabwa pavarësisht se është një qytet, por në kontributet financiare në xhamat llogaritet si një rajon. Në provincat e Pakistanit që sakrifikuan financiarisht më shumëti në Tahrik e Jadid janë Sialkot, Sargodha, Gujarat, Gujranwala, Umerkot, Hyderabad, Narowal, Mirpur Khas, Toba Tek Singh, Mirpur Azad Kashmir. Dhe xhamatet, pra qytetet për nga kontributet janë Islamabad, Amarat Defense Lahore, Amarat Township Lahore, Amrast Azizabad Karachi, Peshawar, Amrat Gulshan Iqbal Karachi, Amrat Karimnagar Faisalabad, Quetta dhe Nawabshah Bahawalpur Okara. 10 xhamatet e para të Gjermanisë janë Neuss, Rodermark, Pinneberg, Mahdiabad, Kiel, Follersheim, Koblenz, Weingarten, Cologne dhe Kollenberg. Ndërsa rajonet 10 rajonet e para, Hamburg, Frankfurt, Morfelden, Grossgrau, Dietzenbach, Wiesbaden, Mannheim, Riedstadt, Offenbach, Darmstadt. 5 rajonet të para të Britanisë së Madhe janë Londra A, Midlands, North East, South. Dhe 10 xhamatet e mëdha të Britanisë janë Masjid Fazl,
Worcester Park, Birmingham South, New Malden, Bradford North, Islamabad, Birmingham West, Glasgow, Gillingham, Scunthorpe. Dhe xhamatet e vogla në Britaninë e Madhe, pesë xhamatet e para, Spen Valley, Swansea, North Wales, Southfields, Edinburgh. Pesë rajonet janë South West, Midlands, Islamabad, North East, Scotland. 10 xhamatet e para të Amerikës janë Oshkosh, Silicon Valley, Seattle, Detroit, Silver Spring, York, Central Virginia, Georgia, Atlanta, Los Angeles East, Central Virginia, Florida. Dhe rajonet e Kanadas në Tahrik e Jadid janë Brampton, Vaughan, Peace Village, Calgary, Vancouver, Western, Mississauga. Dhe 5 xhamatet që me vlerë të përmenden janë Edmonton West, Durham, Hamilton South, Bradford, Saskatoon North. 10 xhamatet e para të Indis për nga kontributet e Tahrik e Jadid janë Kadiani, Hyderabad, Patapiriam, që është në Kerala, Chennai, që është në Tamil Nadu, Calicut, që është në Kerala, Bangalore, pra që është në Karnatak, Kolkata nga Bengali, Pengari në Kerala, Kannur Town përsëri Kerala, pastaj Yadgir në Karnatak. Në provincet e para të Indis janë Kerala, Karnatak, Tamil Nadu, Telangana, Jammu Kashmir, Orissa, Punjab, Bengal, Delhi, Maharashtra. 10 xhamatet e para të Australisë në kontributet e Tahrik e Jadid janë Castle Hill, Melbourne, Berwick, Canberra, Perth, Melbourne, Longwarren, Marsden Park, Adelaide South, Brisbane, Logan, dhe është edhe një xhamat tjetër, Brisbane, është. Dhe për nga kontributet individuale, Tasmania, Canberra, Castle Hill, Darwin, Marsden Park, Melbourne, Berwick, Sydney City, Perth, Campbell përmeta. Allahu ashtoft pasurit dhe jetët këtyre sakrificë bërësve. Gjithashtu, zakonisht njerëzit presin që unë të tregoj të dhënat edhe të udhëtimit të fundit. Inshallah, gjumane ardhshme do t'i përmend ato. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر